Dhuna e vazhdueshme dhe problemet e shkaktuara nga alkoli ishin shkaqet që shua në vrasjen e 37-vjeçares Amanda Pushani, e cila u godit me thik nga motra e saj Marcela Pushani. Të njëjtin version mbi ngjarjen ka dhënë nëna e dy motrave, e cila përpara hetuesve u shprehur se ajo është dhunuar disa herë nga ibia Amanda Pushani, e cila prej më shumë se 10 vitesh ishte alkolizuar. E moshuara ka thënë se vajza tjetër, Marcela Pushani, nuk donte ta vriste motrën, por çdo gjë ndodhi në kushtet e vetëmbrojtjes. Referuar dëshmisë, ajo ka thënë se 37-vjeçaria kishte shkuar e dehur në banesë ku kishte kërkuar një shumë parash. Në momentin që e motra dhe ëma nuk i kanë dhënë lekët, ajo ka filluar të ushtronte dhunë ndaj tyre dhe ka marrë thikën duke i kërcënuar. Në këtë moment ka patur një përleshje mes dy motrave, ku 40-vjeçaria i ka goditur Amandën duke i shkaktuar vtekjen, por prokuroria do të kryejë të tjera ekzaminime dhe ekspertiza për të vërtetuar nëse vrasja e Amandës ka ndodhur në kushtet e vetëmbrojtjes, siç ka pretenduar motra dhe nëna e saj, apo jemi për para një vrasjeje. Burimet nga grupi jetimor thanë se prokuroria ka kërkuar kryerjen e ekspertizave të tjera mjekologjore, mes të cilave dhe ato daktiloskopike të gjurmëve në banesë ku ka ndodhur krimi. Prokuroria ka sekuestruar thikën që mendohet se ka shkaktuar vdekjen e 37-vjeçares, ndërsa një tjetër analizë do të jetë ajo e përqindjes alkoolit në gjakun e viktimës. Të gjitha këto pritet të zbardhin dinamikën e ngjarjes së rënd që ka ndodhur në banesën e viktimës, e cila jetonte së bashku me nënën dhe motrën e saj. Prokuroria gjithashtu ka kërkuar masën arrest me burg për mësuesen 40-vjeçare të gjuhës shqipe Marcela Pushani, e cila akuzohet për vrasjen e motrës së saj Amanda Pushani. Ndaj të dyshuarës janë ngritur akuza të rënda si ajo e vrasjes dhe moskallëzimit të krimit, për të cilat Marcela Pushani, me profesion mësuese, rrezikon të dënohet deri në burgim të përjetshëm nëse shpallet fajtore. 40-vjeçaria pritet të dalë të martën para gjykatës.